Debati i radhës për zgjedhjet e parakoshme parlamentare në televizionin 21 u zhvillua mes kandidatëve për deputetë nga zona e 6 zgjedhore. Halil Snopçe nga koalicioni Alternativa Alianca për Shqiptarët, Fadil Zendeli nga koalicioni LSDM Besa, Fatmire Isaku nga PDSH dhe Arta Bilalli Zendeli nga BDI erdhën të prezantojnë programin e tyre, por u kapën për atë se kush blen votat e qytetarëve. Snopçe nga Alianca për Shqiptarët tha se vota e shqiptarit të dëshpruar blihet me një thes miell e me 100 euro. Tendenca jonë është që të edukojmë edhe militantin më të thjesht. Militanti mos jetë militant vetëm i rrugës, ose që do bime partijake vetëm për një vend pune, ose për një privilegj kur do vim në pushtet. Por militanti duhet të jetë i edukuar. Fatmire Isaku nga PDSH tha se votuesi shqiptar kushtëzohet me një vot me një vend pune dhe BDI është shembull konkret për këtë. Se partia që është pushteti ka forcat më të mëdhaja dhe ka mundësi që t'i blejë, se pas partia opozitare nuk ka aqë përfitime ekonomike që t'i blejë votat dhe Bashkimi Demokratik për Integrim më së tepërmi është shembulli kësaj edhe e gjithë presioneve që ka bë ndaj administratës dhe votuesit shqiptar për vot duke i kushtëzuar për vendin e punës. Fadil Zendeli nga koalicioni LSDM Besa tha se blerja e votës nuk është karakteristik vetëm tek shqiptarët, por edhe tek partitë e tjera, por zakonisht ndodh nga partitë në pushtet blerja e votave. Kemi një histori me blerjen e votave, nuk është konstatimi jem pse s'ka marr pjesë në asnjë blerje të votave ose shitjeve të votave, por ka pas organizma ndërkombëtar, ka pas votues që kanë ardhur nga shtet tjetër, nga Shqipëria. Donë ka shumë fakte, edhe nga organizma ndërkombëtar, ata që i kanë mbikëqyrë procese zgjedhore, se partit kanë bler vota, zakonisht nga partit qeverisë, partitë e pushtetit, për shkak se ata i kanë në esencë edhe gjitha instrumentet, mundësitë financiare, potencialin e shërbimeve. E Bilali tha se BDI nuk ka faj që populli voton ata me shumicë votash. Përsa i përket asaj se ne popullin e mbajmë në iluziona apo në shpresa, nuk e di si e definuat, është pikrisht populli ai që nga viti 2002 neve na ka mbajtur në pushtet. Ne në pushtet kemi hyrë me votat e popullit, jo me dëshirë, me shpresë apo me ëndra. Janë zgjedhjet, prapë do të ketë zgjedhje dhe ne nuk kemi faj nëse populli me shumicë na voton neve. Ju lutem të jeni pak më të kujdesshëm në këtë drejtim. E më pas debatuesit filluan të debatojnë se kush është në pushtet e kush jo. Zoti Halil Snopçe janë në koalicion me Alternativën, të cilët janë pjesë e pushtetit. Zoti Fadil Zendeli është po ashtu në koalicion me Lidhjen Socialdemokratit, të cilët janë pjesë të pushtetit. PDSH-ja edhe ne po ashtu, prandaj keni dua të bëjmë pak kujdes për shkak se disa kanë provuar sikur ju pushtetin kaq vite. Le të fitojnë zgjedhjet, nuk ka problem. Duhet të fitojnë zgjedhjet. Vendi për krahasime të tilla, për shkak se Lëvizja Besa s'ka qenë qeverisë asnjëherë. Po jeni në koalicion, partnerët e koalicionit e keni me... Jemi koalicion për qeverisje në aktualisht në qoftë se... Ne këto zgjedhje kemi nga pozitivit opozitarisë. Në qoftë se votat bjen me para, njëri nga partnerët tuaj është në pushtet, mendoj nga partnerët e para koalicionit. Partner për qeverisje tashme. Gjatë emisionit u debatua edhe për kryeministrin shqiptar, zbatimin e marrëveshjes së orit, për atë se kush e themeloi Universitetin e Tetovës, si dhe tema të tjera politike.